Ky ente ka sjell ngritje e akull në qytetin bregdetar pasi temperaturat kanë zbritur në zero. E cilësuar si dita më e ftohtë e kësaj jave, ajo ka bërë të dihet i ftohti edhe në Durrës. Temperaturat e ajrit kanë pësuar një rënje të ndjeshme në të dy vlerat ekstremale ditore, duke u luhatur nga minus 7 deri në 10 gradë Celsius. Kështu, si pasoj e të ftohtit polar, edhe uji në shatërvanin që ndodhet në sheshin Liria ka ngrirë duke krijuar një shtres akulli. Një sipërfaqe e ngjashme me një pistë patinazhi që i ka krijuar mundësi vogëlushve të zbavitan. Gjatë fundjavës, pritet që Moti të marrë një kthesë për të rikthyer të ftohtin javën e ardhshme. Madje, meteorologët nuk përjashtojnë as mundësinë që gjatë këtyre ditëve, nga 17 deri në 25 janar, Tirana por edhe Durrësi të preken nga rreshjet e dhëborës. Kjo periudhë do të jetë shumë e ftohtë për të gjithë vendin.